përcënimi nuk është më thjesht përcënim, por është fakt. Po e nisim shembullin në fundit atë të grevës së shoferëve të taksive të Plus-një, e cila më përtheu dhe qenë në Tiranës dhe blokojë aksit të kërësore. Duhet të them fare qarë që asoj mas partia demokratike, aso opozita nuk kemi punë në reformave regulatore. Por reformat regulatore nuk mund bjerë nga qjeli, nuk mund të ekzekutohen në mënyrë teorike, nuk mund të prezentohen si t'ishin fermane në kohën e portës lartë, por duhet marrë parasysh realitetet dinamike e veçanti. U këto reforma pretendojnë të ndërhyrë në lirit ekonomike në realitetet e tregut të konsoliduara si që është rastin fjallë. Pra, kjo frymë për të protestit duhet dëzuar për atë që është. Nuk mund këtë nuk duhet këtë asë një agendim se këtu paska një faktor politizimit të iskajshëm, apo se opozita po fërkon duar që shqiptarët po hidhen në protest. Është e kundër ta. Shqiptarët po hidhen në protest po shkak të një goditje të shpejt të themeleve të ekonomisë, të tregut, të lirive, të sigurisë juridike, të shtetit ligjor.